Lena, Lena na futet në mendime të çija na futet. Ora ti, këtu u bë nomi akoma më është me vajzat. Po mirë, më çfarë do bëjmë këtu janë këto gjëra në politik? Fa fa. Më falni Sajmir, Sajmir. Urdhon çka? Falni se kemi një situatë. Çfarë situatë? Filloi vera të prenden tash. Hapo më çfarë situatë kam rrugë. Çka? Ka një problem? Çomër se erdhi më, kapëm. Si e ma? A dhe gëzuar një privin juve. Gëzuar? Gëndo gëzuar një privin. Kontrollomni, unë nuk kam bërgjë, ju betohem, sinqerisht. E kam atje karën identitetit. Urdo. Gëzuar një privin, Sajme. Gëzuar një privin, Gëndo. Patentën, o vajza, lejë qarkullimi patentën, shpekte. Kolaudime siguracione. Zoti ministër, betohem, lejë qarkullimi të kam lënë ke makina, kam vetë patentën. Do meni pa ullë. Jo, do t'ullim, se në autove. Qyq? Se pa karike nuk rije. A kemi heq makinën nga topjo firma se futi gjopë këtë direkte. Një sekund, mori karike se na miku në kopë se na utup. Mirë se na erdhe, na kape këshu si pa përgatitur, ta kishim ditur... Po pse? Ti kishim shkundur dhe qilimat të këto, dhe lenza të gjithë. Mirë se erdhe. E pashtë emocionin. E pashtë nevojshme të vija që t'i uroja juve një prilin. Neve. Falemderit. Mund edhe mos vije se na bënë gjaku nujtë, s'ka problem. Dhe mbi të gjitha e pash nevojshme të gënjeje për një prill vetë, që në të rasti uroj një prillin gjitha tyre që 364 ditë të vidit gënjejnë dhe kanë si mënyrë tesa, apo gënjejnë për të fituar në një gjë. Mirë po ti mirë bërë. Jo, mirë bërë ti, po ajë ta morë vete në të ashise, se e thadha i ka një ndëryrje, shire, jena gjitha nese, të ashise, kemi bërë në një rëmus nese. Me që the, profitove nga rasi, mi mbrëma në përshëndetit, se unë thash mi mbrëma, kam thënë fillimu, se në autoj. Po jemë t'i duhe se sa a jeni lodhi, a keni pas punë. Ma mërmenja punë, bolë këtë venë, bolë punë keni pas. Me që ishe ke kjo, profitove nga... I hyrit ata që kam punë në natën, kështu që duhet me bëgujdes. Me kujtës, jo, nuk e... Zoti Minister, apo drejtojmi me... Si duesh, Orda çeka. Po sin kokën të dy. Dgjom fal. Të thras sot e zoti ministër këtij mua. Okej. Të thras sot e tutje. Ja vjen këtu në mes edhe na kap të dyve, pa prava. Sot e tutje të thras ty sa mirë dhe këtë Samo se ky është më i fortë ti. Vërtet sot dohet gënjej dhe mirë na e bën. Do thënë e kuptuat më që është një prill i gëzuar të gjithë se edhe u tuam nuk e uruam një prill. Amon se mos keni sfullu, keni shkruajtur nëpër portale, është bërë nami kraha qeveria, po. Çura. Ishte mirë, po. Eva nesër diçka. Sa ka për djalin, sa ka? Mos shkruani gjithë, nuk gënjejnë gjithë. Jo. Nuk gënjejnë gjithë, për ata që gënjejnë gëzuar një prillin. Për ata që kush gënje? Ama ju gënjeni vetëm këtu në këtë vend, vetëm ju dyja. Vetëm ju dyja jeni kokrat e gënjeshtarëve. Ama ju që futeni me të kuqen semafor, ha? Ja ku gënjeni tash? Ço do thoni tash? Zoti ministër, përveç një prilli, vërtet nuk të ka ndodhur në këto 364 ditë tjera të gënjesh? Gënjejmë për qëllimet mira, po. Se si thaj, ne dim që dhe gënjejmë dhe na gënjejmë. Më të këshindja në ta që gënjejmë për... Një prillin. Të fituar në një gjithë. A, jo, falë, oke, dërë. Jo, jo. Dhe përsa ko ka lindë dhe vetë festa, do të thotë që i probleme kemi. Po. E kemi pak qefë, si zakon. E duam si zakon. Atere se, në fakt, unë e kisha përgatit për të hënë, në fakt, po me që sot është e prendë dhe kam pënesin që të kam studio, surpriz, totalisht, kam një aritmi që smikën, nuk e di pse. Do të aputhësh ministrin, e beti këtë shërbërit, edhe një, që më bëje? A vash, është të mërë. Po një sekund, të aputhë si ma do ministri të të përës i ty një. Andaj, bravo, kuptoj. Ore, paka njuar këtë ato materiali, kësha përgatit për të në, po të japë sot. Unë në fakt e kam shpinë një 10-15 palate, lërgë ministri, po një rrugë është atje. Mas fillo dhe ti me palatin. Jo, një sekund, një se duat të se po plas duat të them. Qohëm gjithmonë në 7:30 të mëngjesit, se në 8 duhet tjetë qunin kopësht. Dhe asë njerë nuk e një ministri me bodyguardet në palat. Ore, qa orë është qukë kjo e lesa që t'ka pa bodyguardet të atje? Se te kam problem. Qa orë është një tajoj që t'pas ka pa të atje? Ka qenë ditë e djelë. Aaaa, qenë e djelë.
bukur. Pyetja që kemi është sa ka vajt metri katror aty se ka që famshme sa është bërë. Zona më bukur. Të marrim shtëpi edhe ne aty se ke pallati Sajmir Tahirit. Zoti ministër, dua të japni ju ftoj të vini. Ku? Te pallati im. Po. Dilni kur doni. Jo, unë e kuptoja të vajzën, se zot merrem atë nuk është era protagonistë kryesore, po që kur ndroker vatës lera hat njeriu pra ne ka dalë herët ajo, kupton? Ha? Po çeka, kam i çeka. Vjen 10 ka. Jo, ka fletë ke shoqja mi, po çeka. Ku është? Te pallati, jo te shtëpia. Ha? Te pallati. Ka vajt ke shtëpi edhe një herë. Ka vajt ke shtëpia shoqës. Po çeka, pse? Ishte dërtashi. Okej, pra nga ngatërroj. Ore, kam i pyetje, ka vjedhje dhe kasofona makinash aty se kam shqetësim shumë. Zoti ministër. Ti do vetëm takimin. Dua të t'jap një foto. Shikojeni pak zoti ministër këtë foto. Po. Është një foto interesante. Ë? Çfarë të thotë? Mund e ke edhe këtu mbrapa, mund të thejesh pak. Është BMW, makinë shumë e shpejtë, për kapë që xhirojnë gomat. Po po, këto që ikin këtu. Kemi filluar që të rinovojmë flotën e makinave të policisë. Bukur. Jemi ende në fazën e pilotimit, sepse na duhet pak kohë që të gjejmë si do ta bëjmë dhe në çfarë mënyrë do arrijmë sa të jetë mundur të ketë policia makina të reja. Ke kapni një detaj në këtë makinë, keni gjë që të bën përshtypje? Ë? Jo. 530, modeli 530, naftë shumë e shpejtë, 400 kuaj fuqi. Po. Ndërkohë që ka Mustang e Ferrari në Romën nesër. Ë, kani detaj që të kap. Ndoshta nuk pëlqen modeli makinës ty. Jo, mua nuk pëlqen, më thënë nuk merr me ky është i apasionuar me modelin e makinave. Un kam një problem, nuk pëlqen targa, më thon drejtën. E di se ti do targat e të fortëve, kështu 2-3 dysha ka. Jo, absolutisht. Lutem, kalo ke foto tjetër, sepse zoti ministri kjo targ, AA190, mos gaboj, DD, ja të keke, është një Opel Astra. Është një Opel Astra, nuk është BMW. Qa ke u abit ajo gota, fari të rinë qa ke jemi në që? Ore. Tani në do bëjmë të punë. Kësaj target do i abim i makinë policie. Kuj target? Kësaj do Opelit. Kësaj do Opelit, pra abim i makinë policie. Shu që do gjejmë një Opel të abim i makinë policie. Jo, se kam përshtypje kjo Astra pa ne ku është data që i përpjesë, pa ne ku apre. Se dhe një nga problemet kryesore që ka kjo në sistem, ka shumë gjoba. E disa gjoba ka kjo Opeli Astra. Më thënë kjo BMW-ja. Si thuhet është Opeli Astra po BMW në rast? Është gjithsesi është gabim. Është gabim. Këtë ta pranojmë për te i shakas, është gabim që makina e policisë lëviz me targa jo të vetat. Vjen për shkak të ndoshta të pilotimit, nuk e di kush është personi fatkeq që pse? Ja kanë marrë targën. Po ta them unë është një person që ka shumë gjoba, nuk e kishte i rresh bosh. As i rresh bosh nuk e kishte gjatë gjithë muajit. Më dhe kishte ai shumë gjoba sa s'ia vetëm i pagu tha po e shes për hekra të vjetra. Jo, po ja fal policisë, po ja fal policisë. Megjithatë ne dy rrugë kemi, ose kësaj makine t'i japim targë vërtet, ose kësaj targë t'i japim i makinë policie, kështu që hajde ta vendosim. Jo. Ke ky projekt i pilotimit jeni ju, mos kam se kom hallat e mia, ju si do e vendosni domethën? Taksira do gjejmë një Opel Astra do i. Do gjejmë një Opel Astra, bukur. Ose bëni si bashkia e Tiranës që ka ca forca Astra të vi ka për lëmsh makinat. Bukur. S'po dallojnë kush është aty policia. Kalem ke një foto tjetër, dua të ngacmoj me ca foto, domethën do bëjmë këtë. Tek gjejmë kafenë mëngjesit. Është? Kjo është fotoja? Po. Është një furgon i bardh. Është një makinë policie që po ndjek një furgon të bardh. Jo. Furgon i bardh po tërheq makinë policisë. Si atë ke? Ke ka një kapo aty në mes. Më fal, pse bësh negativ? Nga e diti që makina policisë nuk po ndezin dietro furgon. Ja të ke një kapo. Më thon sepse shoh gomat kanë sensin orar, jo antiorar. Po datë ka fotografi? Është pas 2013-s. Ti je i sigurt është pas 2013-s? Nuk pas 2000. Nuk mund ndodhi që të jetë. Nuk mund të... Jo, nuk... Se, kur ma kanë sjetë, më thëllë kam verifikuar. E ka tha, foto e bome sot në filan dhe. Nese, ta falenderojmë qytetaran që ka pranuar të tërheqi makinë e policisë në të prastë. Jo, gabimësh, gabim, ndodhë që makinat që kemi të rashguar në gjithë botën, ngecin në këtë mënyrë. Kjo është arsye pse përshkojmë të makinat më të mira. Po. Por gabim është në gjitha rastet, në qëfë se ndodhë dhe ajo, ka karra të rejtë sa policia. Aja, këtë të një që më thonë, me që më kërkove mend ke pilotimi. Edhe unë pyse, më falë që ndërve, pyse a gjithmonë, pëse janë gjithmonë 4 policë brënda në makinë, për këtë arsye. Në qëfë se fikët dali të ashtynë. Kemi dhe i foto tjetëm duke që është qytetarë në shëpim policisë, e kemi regjia, apo jo? Politi që ka makinën është duke net, dhe tre qytetarë që kanë lu politi duke shtu makinë policisë. Po sigurisht të qytetarë në shëpim policisë. Ky është bashkëpunimi ndërmjet policisë dhe komunitetit. Duhet ndihmojmë vetëm se kur prishet makina mu, nuk është se vin tre policë të bashkëpunimit. Në zonat e qytetit, ku kanë vërtetë bukur. Megjithatë ndodhin aksidente të tilla, janë shëmtuara. Ne po përpiqemi t'i zgjidhim do pak kohë. Alba po çef nuk po t'i dasyt.
Nuk e di, qërë... Ta theme dhe qatarë ke ka makinën që ta... Ta është të përsi që në gjopa se është... është për një pril. Për një pril, a, kënë kuadrët një prilit. Po, po, kënë, s'ka problem. A, kënë, bërë një pite durën. Po, bërë. Ore, u bo nami me këto policët e bukra që keni vendosur, këto miset, këto që janë simpatike këshu. Ja, ja, ju i shikonit bukra, unë ishë. Jo, ata janë shumë të bukra, me fanët e që është. Shoqëria ishë e se përnajnë të policit. Krasi me si kanë qënë policët më I lini gjitha në pune vartë atje, po, si dhe një nga lagja një njëse. Edhe këte ka shkelje trafiku, ka gjërë. To gjobat mërë buri dhe otë. Cila gjobat? To gjobat mërë buri, këto që nuk po blenë do t'i shishe uj për kalamoni, se sa hap dhejën e makines, sa dhe këmbë në tokë shfaqe gjithmoni policë me, ku janë mërë ka shumë policë? E, ma, policien që mbinë pobëllë, po. Do jeni që më zemër gjërë, më tolerantë, ma. Qovëse të ajo shishe uj ti maskon në raki? Jo, jo, uj, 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 se qa kalamani në makinë. Edhe pretendojnë që ta kalosh policin këshu, e dhe njase, po pi uj e këshu, kjo s'leo. Pa të dhe një intervjis ku thoje që do ketë masat të cilat janë edhe këshilu, se kanë filluar të zbatojnë? Po jo për alkohol. Jo, për alkoholin jo, alkoholin... Masa këshilu se do ketë në që se ndodhë dikush që nuk vërribin e sigurimit. Ore, doli ajo dita që filloj polici në zirë të kalamajt në sedile mbrapa? Po. Më ndaloj i polici? Po. Më mori, më zorin sedile mbrapa? Unë ishën timon. Quno tha kalamajt mbrapa, mirë i thashën sërë. Po se ti ishën me babën, pra na, ti ishën baba me pare që qitë të të mbrapa, fukur. Keni gjë tjetër, më thënë, keni diçka për thënë në i merak? T'ju falenderoj juve dhe gëzuar gjithve atyre që për sot një prill nga kujtojnë se gënjenjë dhe 364 dit tjera. Jo, ndë e majshmitë një thami njëse, jo, një sekundë, një sekundë. Si përshëndesim edhe ta që një prill është njësoj si 364 dit tjera, dhe e kanë... Ja pra kjo bukur. E, ju falenderojnë një dhe... Lërgojme, apo do... Falenderit ju. Do t'i shikojmë vajzat për kërten, se po e mbyllim, apo do t'i kërtimin e vajzat dhe ka arë, s'ka e për të bom opet dhe mujtë. Ok, bukër. Atere. Ha? Kje dëshirë? Juve dinim. Për te një prillit, do të qëndrojsh... O, regjia, regjia, ma shkrep në i fotë më jasë, në nalë e i policë më rrugë. Bukër, e, i thrasin vajzat, i thrasin vajzat. Po, i thrasin, i thrasin. Flonza! A, do fishkallesht ti, se ti s'di fishkallesht. Jo, nuk i që... E shikon që s'punon dërë policë? Jo, oke, thriti. Flonza! Let's get physical.